করে ফেল ও যাজি কুত্রি তেন তবে মা তারে পারতি হে বুকুর পোছা পারতি লে লে মোসা তোয় মামি লে লে স্টাই তরসন সি তো গ্লাস দো তো ব্রো আদে তি বুকুর তানু শিবো কে তা দিজো যাচ্ছ তো পেশ উন দবে করাপশনিস্ট Dopo noi, Dogano se poliții financiare, dar zis să-i băm parat, pal, pal. Bravo, bravo. Ade, veni, veni, poti ce-a dobești de mult, veni? Un dobe mafios. Eu aici, eu. Mi-e dat apul geamil. Treca trăgăta. Smăca tot poliția. De tin paditul. Bravo, bravo. Ce-a căci ce-am mă șpir? Ce-a căci ce-am mă leproșit de-a țegă? Mă șau tale. Se nu ceasă! Mă da ce ticul trite și dobești în sus! Pă mă sus! Pă șcălicir! Cazanat, mă tămir! Ioră, cu de te-a avut, știi, mua! Tări un fucărat, tăriet me, tăriet mi lego! Ua! Pă mir, mă știi, ce-a do ti te bești? Unde o abem trecta? Trecta? Bravo! Ce-a do șe să-și la foi de tărve? Un doșesc febra me shumis në Italinë e Greqi. E naturisht, besoj se nuk e urojmë këtë të ardhme për fëmit. Urojmë një të ardhme të lumtur, në atë par njërës. Naturisht, nuk mund të shkëputin do të nga politizim jetës. Ate edhe unë, si aktor, si imitator mësak, kam dëshirë të politizoj për pak momente spektaklin 12 në Hollywood. Si do shkonte ky spektakël në personalitete politike ose në fajsues të partive politike dhe institucione qeveritare. Më konkretisht, për këtë spektakël që do të thoshte një fajsues i partisë socialiste. Natyrisht, spektakli 12 në Hollywood është një spektakël të jetë i rëndomt. Mungon tematika, ka këngë vetëm për dashurin. Si nuk dëgjuam gjithë në tonetë një këngë ku të fliti për bapunësin. Ose në fund të fundit, nuk dëgjuam një këngëtar që në këngën e vetë të kërkon të zgjedhje të para koshme. Kur dihet që ne si parti kemi 3 vjet që kërkojmë në zgjedhje. Nëse, na ngushëllon në fakti që aty në spektaklin 12 në Hollywood këndohet kënga për Hatixhen, kur dihet që Hatixhea është antare Parti Socialiste. Përsa i takon ati konkursit me desh, qa loj dash i le tjetë, nda që dash socialist, nda që dash demokrata republikan, traktori ka njërë të kuqe, pra traktori socialist. Një përfaqësues i PD-s. Spektakli me dëllë, vëpë. Është programi e partijit përkërike, në të rishë, në të rishë përkërike. U kam e në në të rishë, nëse të kanë shumë një bukur, ta me hidoj, në shumë bukur, nuk kam problem, nuk kam shka, të një problem. Një përvajsues i Ministrisë të Mbrojtjes. Ministrisë të Mbrojtjes. Kam atë përsi për më barvatin e punimit të spektaklit 12 në Hollywood. Natërisht, kur dihet botërisht, që ky spektakl zhvillohet në kuadrin e integrimit të Shqipërisë në NATO. Për çmimet e dyta e treta, ne kemi sugjeruar zonjën Zgrabotska, si Ministri i Mbrojtjes, një tankës dhe një katërsirës. Takëzojnë ata që të të meritojnë. Në parlamentin shqiptar, që do të thoshtë e kryetari Pjetër Arbënori? Spektakli 12 Hollywood. Ashtë mërë të spektakli e bukur.
Mo më ka përqy bok. Për kësë me kakel, do të kalojnë së shpeti së asë plenare. Ka mendimi se ka për të votu anonimisht. Mu e përqe shumë kaka popullore. Kam parasysh kakën byre, këbyre, kërë në shakërat. Faleminderit. Gjajti më kërëshë më këllë. Unë gjajti kur tritë e ndobë e matare partije. Bukur, po qa partije? Lene, mos të thoi, më mirë, lene, s'ta intereson. Si të duash, bukur? Do, bravo. A dhe ti më kërëshë, ta nëshë i vëkën, ta t'i gjojë janë, që të pëshë? Unë do bëjmë në korupcionist. Do punoj në dogan ose polici financiare, dhe ati se i bëm parat pal-pal. Bravo, bravo. A dhe Beni? Beni, po ti që do bështi për Beni? Unë do bëjmë mafios, një makin, e ju! Një të hapur gjamin, tre, katër veta, zë më ka tëtë policia, e drejtin pa ditur. Bravo, bravo, që ke që qënë më shpirë, që ke që qënë më leproshë që qënë? Më shau tali. Se më qënë të? Më tha që ti kur tritë e do bëjmë më susë. Po më susë. Për shkëllqyrë, ka zanatë më të mirë? Jore, kujtë të afutë është ti, mua. Tëri unë fukarat 30.000 lego, ua. Po mirë më shpirë, qa do ti të bësh? Unë do a bëjmë trekta. Trekta? Bravo! Qa do shesë është të afojtë të tërve? Unë do shesë të para me shumisë në Italinë e Greqi. E naturisht, besoj se nuk e urojmë këtë të ardhme për fëmitë. Urojmë një të ardhme të lumtur, në atë parë njërës. Naturisht, nuk mund të shkëputim dot nga politizimi jetës. Atë edhe...